Bismillah, levdi Allahut. O Allah, mi fal gjunahet e më parshme dhe të tashme. Ato që i kam shehur dhe ato të bëra haptas. O Allah, të lutem më mbroj nga kopracia, të lutem më mbroj nga frika, të lutem më mbroj nga kthimi në moshë të moçme, kur njeriu t'i bie fuqia, të lutem më mbroj nga sprovat e dynjas dhe dënimi i varrit. O Allah, të lutem më bën banor xheneti dhe më ruaj nga zjarri i xhehenemit. O Allah, unë të lutem ty më jep jetë nëse jeta është në dobin time, dhe më merë jetën nëse vdekja është më mirë për mua. Të lutem, më mundësot të kem droj prej teje, më mundësot të them të vërtetën kur doherë, më mundësot të hargjoj pa teprim dhe pa dorë shtrëngim. Të lutem, më bëj të knaqur mbasi ndoll ajo që është e caktuar. Të lutem, më mundso të shijoj freskinë e jetës pas vdekjes. Të lutem, më mundso knaqësinë e shikimit të fytyra jote dhe mallin e takimit me ty. O Allah, na zbukuro me stolin e besimit, me udhëzimin e të udhëzuarve.